që rritjen e ekonomisë ta bëjmë çdo vit e më gjithëpërfshirëse. E thënë ndryshe që çdo vit gjithnjë më shumë njeriu i zakonshëm të përfitojë drejt për drejt nga ekonomia që rritet. Dhe pa diskutim, forcimi i këtij profili të ri gjithëpërfshirës të rritjes së ekonomisë sonë është sfida jonë më e madhe drejt Shqipërisë 2030. Fitoria e kësaj sfide nuk kërkon vetëm fuqizimin e mëtejshëm financiar të gjitha kategorive që tani më kanë filluar të shikojnë rritje si efekt i ndryshimit të përgjithshme në ekonominë e tyre familjare. Kjo sfidë kalon me domos nga pensionistët, për të cilët kemi bërë sa kemi mundur, asnjëherë sa kemi dashur dhe të paktën nuk na ka gënjur kur mendja se kemi bërë sa duhet. Disa thonë se për të rritur pensionet si kullat në Tiranë, mjafton të vinë ata në pushtet që të ndalojnë kullat dhe të ngrenë pension. Nëse do të ishte kështu, ne do ishim gati t'u dorëzonim detyrën më një herë. Pa na u bërë vonë jo për kullat, pa as për pushtetin. Por e vërteta është se pensionet janë pjesa më sfiduese e transformimit ekonomik që ne po sjellim. Pensionistët din ta çmojnë më mirë se sa kushdo tjetër punën tonë për Shqipërinë. Prandaj edhe na kanë votuar besnikrisht në shumicë në të gjitha betejat tona zgjedhore. Këta të diplomave të kristalit, edhe të titujve dhe doktoraturave të Facebookut, i konsiderojnë pensionistët si një turm që shkon qorazi pas Partisë Socialiste. Po, pensionistët këtyre i japin jo ujë në bisht lugës, po i japin lugën që kur ata të vënë në shtëpi, të kuptojnë që e kanë bosh. Pensionistët e dinë më mirë se sa kushdo tjetër po ashtu, se o i rrit Partia Socialiste, o nuk i rrit dot asnjë prej atyre që e shikojnë Shqipërinë si shesh për sheshet e veta dhe i marrin shqiptarët si budallëj që mund hanë tre herë për djath po atë sapun. Qoftë kur është me të njëjtën ngjyrë dhe formë, i prodhuar nga të njëjtët ngatrestarë të Shqipërisë, qoftë kur servirët me ca ngjyra, me ca forma tjera, nga ca pelivan, me ftyra treja, ai lloj djafi i bërë me ujin e detit të kthyer në kos, është thjesht i njëjti sapun. Javën e dytë të muajit ardhshëm, ne do të nisim jo vetëm të ndajmë me pensionistët një pasqyrë të dhënave dhe të ideve tona për rritjen e pensioneve në rrugën e Shqipërisë 2030, po do të fillojmë edhe informimin mbi zbatimin e një plani kombëtar për garantimin e sigurimeve shoqërore. Ky plan, për cilin po punohet prej muajsh nga një grup institucionesh dhe ekspertësh në drejtimin e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, do të synoj pikërisht përfshirjen e pensionistëve në ndarjen e të ardhurave të rritjes ekonomike. Për të shkuar përtej nivelit aktual të bonusit të fundvitit dhe indeksimet përvitshme të pensioneve. Por që sot mund të them qartë dhe troç një gjë. Rritja e të ardhurave nga shteti për pensionistët
Në vitin vim nuk mund tjetë domethënëse nëse nuk i japim të gjithë bashkë, si shtetë, si qeveri, si shoqëri, e posaçërisht si sipërmarrje, një goditje domethënëse fenomenit të neveritshëm të fshehjes së pagave reale, të cilat përpasoi godasin në mënyrë të drejtpërdrejt të ardhurat për sigurinë shoqërore dhe vjedhin çka u takon pensionistëve. E thënë me fjalë tjera, kjo do të thotë që ne do të bëjmë me kuotat e sigurive shoqërore atë që bëmë me faturat e energjisë elektrike. Dhe ata që nuk u paguajnë punojësve sigurive shoqërore si pas pagës tyre reale, do t'i trajtojmë njësoj si hajdutët e energjisë elektrike. Jemi sot vendi me taksat dhe me sigurime shoqërore e shëndetësore më të ulta në rajon. Nuk ka asnjë vend Ballkanit Perëndimor se nuk po shkojë në Europë, se është e kotë të hysh krahasimeve, ku biznesi i vogël të ketë zero tatim fitimi dhe zero TVSH. Nuk ka asnjë vend në rajonin tonë që TVSH-n e turizmit ta ketë 6%. Dhe pagat e deklaruar në industrinë e turizmit t'i ketë shpesh herë më shumë se gjysma e pagave reale. Nuk ka asnjë vend në rajon me të ardhurat që kemi ne nga sektori i ndërtimit në raport me prodhimin e përgjithshëm kombëtar dhe pagat e deklaruara të sektorit të ndërtimit t'i ketë kaq më të ulta sa ne krahasuar me pagat reale. Ky fenomen shtrihet pak a shumë në të gjithë sektorin privat, dhe ka ardhur koha që lufta ndaj tij të ngrihet në një nivel të ri. Jo në emër të informalitetit, po në emër të pensionistëve. Për pensionistët. Këtu nuk flitet për të rritur taksa, sepse ne do ta mbajmë zero taksën e biznesit vogël deri në vitin 2029. Ashtu si që kemi premtuar disa vite më parë. Por, nga ana tjetër, do të shtrëngojmë ndjeshëm rrethin e bizneseve që bëjnë më shumë se sa 140.000 euro xhiro në vit dhe kamuflohen si biznesi vogël duke fshehur të ardhurat reale. E bashkë me fshehjen të ardhurat reale, duke mbajtur ato që duhet shkoj në xhepin e pensionistëve. Ndërkohë, biznesi i madh duhet ta ketë shumë qartë se nëse nuk do rritje të tatimit mbi fitimin të nominuar për pensionistët, duhet paguaj kokër më kokër çdo qindark që u takon pensionistëve dhe të smurve natyrisht. Ndërsa vetë pensionistët duhet ta dinë dhe do ta shohin konkretisht në angazhimin dhe në veprimet tona, se nga njëra anë lufta frontale kundër informalitetit pagave për punonjësit e sektorit privat do të jetë e gjithanshme, dhe nga ana tjetër ne do të fillojmë të arrisim bonusin për ta qysh këtë fundvit.